Kreu i shtetit Ilir Meta zgjodhi ditën ndërkombëtare të demokracisë për të shkruar gjëre gjatë se çfarë duhet të bëjë për të dalë nga situata e rëndë politike, por jo vetëm, në të cilën është përfshirë vendi ynë. Sulmin e ka ndaj mazhorancës, të cilën e ka quajtur një shtet paralel të propagandës, si dhe të partneritetit publik-privat. Ditën e sotme, kreu i shtetit Ilir Meta postoi një foto të takimit të studentëve të dhjetorit me Ramiz Elin, ku vetë Ilir Meta ishte pjesë. Dhe për herë të parë ata kërkuan që Shqipëria të jetë pluraliste. Bëhet fjalë për takimin e studentëve të dhjetorit 90, përballjen e tyre të parë me pushtetin komunist, ku presidenti i asaj kohe Ramiz Alia vendosi një dekret të shtydhë 2 muaj zgjedhje duke i dhënë mundësi opozitës, që sapo ishte formuar në vitin 1991, që të regjistrohej në zgjedhje. Ndryshe nga sa është faqur si njëri i qetësisë dhe dashurisë, afrimi i datës ku pritet që të merret vendimi për shkarkimin ose jo të tij për shkak të dekreteve për zgjedhjet vendore 2019, ka bërë që Ilir Meta të fillojë të flasë për revolucion imaginar, fenomeni i rrezikshëm i shtetit paralel të propagandës së PPP-ve dhe agjendave të nëndeshme që kanë kapur përfytyr Shqipërinë, nuk janë gjë tjetër veç një komplot kundër demokracisë. Çdo vlerë e parimit të saj kundër sovranitetit të gjithë qytetarëve që duan një demokraci të vërtet europiane dhe perëndimore. Ndaj ne sot kemi një mision të përbashkët historik, të shpëtojmë demokracinë nga pengmarrja e një pakice të papërgjeshme dhe jo legjitime. Koha nuk pret, o sot o kur, shkruan ndër të tjera Meta.